Kryeministri Rama deklaron se vitin tjetër mjekët do të marrin rroga mbi 1.3 milion lek, ndërsa paga e infermierëve shkon mbi 800 mijë lek. Vision Plus për akuzën ndaj diplomatëve Syrikim, përgjigjet ambasadës amerikane baltose dhe gënjeshtra taktike e vjetër kundër politikës së SBA-s. I zëdhënësi UÇK-s Jakub Krasniqi deklaroi pafajshëm në Hagë, akuzat për krime lufte nuk qëndrojnë, ishte një betejë për pavarësi. Ora 19, mi mbrëma. Ky është edicioni i qendror i lajmeve në Vision Plus pas titujve shkojmë me radhë. Kryeministri Rama njoftoi sot rritjen e rrogave për bluzat e bardha. Shefi i qeverisë tha se mjekët, duke filluar nga viti i ardhshëm, do të marrin pagë mujore mbi 1.3 milion lekë, që me kursin aktual janë diçka më shumë se 1000 euro. Nga rritja do të përfitojnë gjithashtu edhe infermierët. Të radhës për t'ju komunikuar rritjen e pagës e kishin bluzat e bardha. Rroga e mjekëve dhe infermierëve në prillin e 2024, sipas reformës së nisur nga qeveria, për një vlerësim më të lartë financiar për të gjithë punësuarit në shtet, do të jetë. Në arkun midis 2 prillave, mjekët e përgjithshëm do të shkojnë në 131.672 lek dhe infermierët do të shkojnë në 87.150 lek. Qeveria i qëndron në angazhimin e rritjes së parë të rrogave për mjekët dhe infermierët me 7% për këtë vit. Paga e mjekëve të përgjithshëm tani do të rritet me 59.000 lek dhe do të shkojë në 111.672. Këto bishtat mos i merrni shumë fikse sepse mund të ndryshojmë. Ashtu si kundër dhe paga e infermierëve do të shkojë ke 72.118 lek. Të përjashtuar për pagë më të lartë në fund të muajt janë mjekët specialistë. Për ta ajo u bëhe me njërshme, 50.000 lek më shumë duke nisur nga muaj prill. Në një përgjigje ekskluzive për Vision Plus, ambasada amerikane në Tiranë ka reaguar për akuzat e bëra ndaj ambasadores Yuri Kim. Profesia diplomatike vërense Baltosia dhe gënjeshtrat janë një taktike vjetër të cilën shqiptarët e njohin pasi është përdorur ndaj çdo ambasadori për të sulmuar politikën e Shteteve të Bashkuara. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë i ka konsideruar Baltosje dhe Gënjeshtra akuzat në drejtim të ambasadores Yuri Kim, teksa në një reagim ekskluziv për Vision Plus, theksohet se kjo formë sjellje bën pjesë tek taktikat e vjetra që nuk janë të denja për një vend të NATO-s dhe që synon antarësimin në Bashkimin Evropian. Në një përgjigje të marrë nga zyra e marrëdhënieve me publikun, thuhet gjithashtu se mbetjet e së kaluarës duhet i mbeten së kaluarës. Baltosja dhe gënjeshtrat për ambasadoren e Shteteve të Bashkuara janë një taktikë e vjetër, të cilën shqiptarët e njohin, sepse është përdorur ndaj çdo ambasadori si mënyrë për të sulmuar politikën e SBA. Këto metoda të vjetra janë të padenja për një aleat krenar të NATO-s, vend aspirant për në Bashkimin Evropian dhe mik të vyer të Shteteve të Bashkuara. Këto mbetje të turpshme të së kaluarës duhet të mbeten në të kaluarën. Në një intervist për emisionin e mëngjesit në Vision Plus, deputeti demokrat Edi Paloka tha se ambasadorja Yuri Kim bështet kryeministrin Rama për shkak të parave që si pas ti i merë në fund të muajt. Së shbron shërbim të Ramës, sepse merë ato që merë në fund. Prandaj, ky është merë një shërbim një fundit. Merë zonja Yuri Kim, zoti Paloka? Do ketë prapë. Bështetje për Ramën dhe në fund, janë thjesht që zonjat meritoj dhe këstin e fundit. Zoti Paloka, janë akuza të rënda, për zoti Berisha foli dhe për prona të ambasadores, i mbështet Partia Demokratike me fakte ose me prova këto deklarata? Zoti Berisha, kur bën deklarata, ju e dini shumë mirë që nuk i bën ajër. Ndërkohë ish kryeministri Sali Berisha në një postim në rrjetin social Facebook shkoi edhe më tej duke nënvizuar se Yuri Kim ka gjithashtu prona në Shqipëri. Në prag të nisjes së fushatës elektorale dhe kur ka nisur regjistrimi i kandidatëve, dy ambasadoret e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e Bashkimit Evropian në Shqipëri patën një takim me kreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Në përfundim të takimit rreth 60 minuta, diplomatët e larta Yuri Kim dhe Christian Ohman nuk bën asnjë deklaratë për media. Takimi me Komisionerin Shtetëror të Zgjedhjeve vjen një ditë pasi ambasadorja e Shteteve të Bashkuara bëri thirrje që njerëzit e shpallur non grata nuk duhet të përfshihen në procese zgjedhore. Ajo tha se është përgjegjësia e qeverisë dhe udhëheqësve politik që të përmbushin rekomandimet e ODIHR të dala nga parlamentarët nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2021.
Të gjitha financimet e fushatës për zgjedhjet e 14 majit do të deklarohen online. Partitë janë të detyruara që të tregojnë shpenzimet në platformën elektronike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ky vendim pritet që të rrisë transparencën e procesit. I ku koha ku partitë politike financimet i deklaroni në copa letre, tani më ato do të kryen vetëm elektronikisht. Me flamurin e të parit vend në rajonin e Ballkanit, të gjitha parat që përfundojnë në arkën e partive politike dhe shpenzimet që ato kryen për fushatën zgjedhore do të deklarohen në platformën elektronike për raportimin financiar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mundësohet një monitorim dhe një mbikëqyrje efikase për të gjitha kategoritë e raportuesve, financiar të partive politike, monitorues, audituës, kandidat. Platforma mundëson qyrjen e të gjitha llojeve të raportimeve nga çdo interesuar pas një lloj kufizimi. Të rrisë transparencën duke dhënë informacion në kohë, duke lejuar përdoruesit të aksesojnë menjëherë dokumente ose informacione të tjera që lidhen me këto raportime. Prova e parë për të përmirësuar transparencën e financimit të fushatave zgjedhore do të jenë vendoret e majit. Të luftojmë jo vetëm perceptimin, por edhe realitetin e korrupsionit, të forcohet besimi të qytetarët në realizimin e proceseve zgjedhore me transparencë. Partitë politike të përpiqen për transparencë dhe kjo lidhet edhe me vetë kandidatët që të japin llogari. Deklarimi të ardhurave dhe shpenzimeve nga ato me burim buxhetin e shtetit dhe privatin mbeten një nga shqetësimet kryesore në raportet e ndërkombëtarëve. Në ato të fundit të bërë nga vetë KQZ për parlamentarët e 2021-shit, kishte fshehje të dukshme të burimit të financimit dhe parave të shpenzuara, kryesisht nga forcat kryesore politike. Me gjithë digitalizimin dhe parashikimin në kodin zgjedhor që njeh si burime financimi, buxhetin e shtetit, ardhurat e vetë subjektit, dhuratat, huat dhe kredit, identifikimi i financimeve si në mediat online, në rrjetet sociale apo ato të paligjshme nga jashtë vendit, mbeten ende të parregulluara me ligj. Për këtë arsye, ambasadori e Bashkimit Evropian në Tiranë, Kristiane Homan, i kërkoi Komisionit Oposaçëm për Reformën Zgjedhore, që prej një viti nuk ka prodhuar asnjë vendimarrje ligjore, të nisë punën për parlamentaret e 2025-s. Bashkia e Tiranës do të ketë numrin më të madh të kandidatëve për kryetar në zgjedhjet e 14 majit. Mes 6 emrave që kanë hyrë në garë është edhe ai i Marko Dajtit nga Fronti i Majit. Garës për karikën e kryebashkiakut të Tiranës i bashkohet edhe Marko Dajti. Përfaqësuesi Fronti i Majit është kandidati i 6 për Tiranën, bashkia e vetme me një numër kaq të madh pretendentësh. Regjistrimin e zotit Marko Dajti si kandidat për kryetar të Bashkisë Tiranë mbështetur nga subjekti zgjedhor Fronti i Majit. Pismarrjen e Marko Dajtit në vendoret e majit e bëri të mundur Flamur Noka. Duke qenë se Fronti i Majit nuk është parti parlamentare, atij duhej vetëm firma e një deputeti me mandat parlamentar më shumë se 6 muaj. Dhe këtë nder ja bëri deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka. Kra kandidatëve të forcave kryesore politike, socialistit Erjon Veliaj, dy demokratëve Belind Këlliçi e Roland Bego, në garë për Tiranën do të jenë Arlin Qori nga Lëvizja Bashk, ish deputetja e PD-s Laila Përnaska në logon e PD-jus dhe së fundmi Marko Dajti i Fronti i Majit. Po aq, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistroi edhe një pjesë kandidatëve për kryebashkiak në 60 bashkitë e tjera të vendit, mes tyre edhe disa të Partisë Demokratike me kryetar të komanduar Enkeled Alibeaj. Dokumentet për garën e 14 majit për kryebashkiak Partia Demokratike Zyrtare i ka dorëzuar për 16 bashki. Në 45 të tjera ajo nuk do të ketë kandidat të saj, ndërsa për këshillat bashkiak nuk do të hyjë në zgjedhje vetëm për 7 bashki. Nga forcat kryesore politike, PD-ja është e vetmja që në garën e vendoreve nuk futet me 61 kandidat për kryebashkiak si Partia Socialiste dhe Koalicioni Bashk Fitojmë. Mbetet për të pritur deri në 14 maj nëse do të ketë largime të tjera nga radhët e PD-s se Enkeled Alibeaj, siç ndodhi me kandidatët për Korçën dhe Krujën që u dorëhoqën pasi listat ishin dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndodhe dhe kështu, dy vëllezër në Lezhë janë konfliktuar me njëri tjetrin për çështje pronësie dhe njëri prej tyre ka përfunduar me plagosje në spital. Mëngjesin e sotëm ata kanë debatuar në hyrjet e qytetit për kufirin që ndan tokat e tyre. Më pas ata janë zënë me grushta dhe sende të forta. Një nga vëllezërit e lënduar është dërguar më njëherë në spital ku ka marrë ndihmën mjekësore. Ndërkohë policia ka shoqëruar vllain tjetër. Një 46 vjeçar ka humbur jetën në spital 5 ditë pas konfliktit me grushte me një person. Gjëra ka ndodhur në Tiranë. Mësoj se ai ndroi jetë pas ndërlikimeve për shkak të goditjeve në kokë. Policia shpalli në kërkim 25 vjeçarin i cili u përfshi në konflikt.
Një konflikt banal me grushta mes dy personave ka përfunduar me një viktim. Gentian Talia, pas 5 ditësh i shtruar në spitalin e traumës, ka humbur jetën si pasojë komplikacioneve që mori pas një konflikti me 25-vjeçarin Henry Gjapi. Burimet tregojnë se këta dy persona, në orët e parë të mëngjesit të datës 31 mars, në zonën e Ishblokut, pasi kishin qenë në gjendje të dehur nga lokalet ku po konsumonin alkol, janë përleshur me njëri tjetrin. Gjithçka nisi me fjalët pse më shikon, ku më pas ata u goditën me grushte. Një tjetër person i identifikuar si Artur Gjolena është futur në mes për t'indar, ku ky i fundit po procedohet në gjendje të lirë. 25-vjeçari Gjapi mësohet se ka goditur me grusht Talian, ky i fundit pasi është rrëzuar është ngritur për një moment, por si pasojë goditjes së kokës në trotuar, është rrëzuar sërish pandjenja. Menjëherë ata u dërguan në spitalin e traumës. Henry Gjapi pasi doli nga spitali është shoqëruar në polici, ku më pas është liruar pasi u mor në pyetje nga efektive të komisariatit. Pak orë më vonë gjendja shëndetësore e 46-vjeçarit u përkeqësua dhe mësohet se ishte futur në intubim në gjendje kome. Pas 5 ditësh, ai ndroi jetë në ambientet e spitalit, ndërkohë policia ka shpallur në kërkim të riun. Është shënuar një ulje ndjeshme temperaturave në dy ditët e fundit, madje në lartësi në rreth 750 metra mbi nivelin e detit, ka padur edhe rreshje dëbore. Ato kanë përfshirë kryesisht fshatrat e Bulqizës, por nuk kanë shkaktuar probleme në qarkullimin e automjeteve. Megjithatë, policia u ka bërë thirrje shoferëve që të bëjnë kujdes sidomos në aksin Bulqizë-Maqellarë. Ulje temperaturave gjatë natës deri në minus 2 gradë ka sjellë dëme edhe në bujqësi, veçanërisht në frutikulturë. Një tjetër kopsh fëmijë është shtapur në Tiranë, këtë herë në njësinë numër 7. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj ka vlerësuar investimin si një ndër më të mirët që do t'ju shërbejë mbi 200 fëmijëve. Kopshti Kej në Tiranë hap dyert për 220 fëmijë në njësinë 7 me kushte shumë të mira dhe mjetet didaktive të nevojshme për mësim. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj vizitoi mjediset e kopshtit të ri dhe tha se është një bekim për prindrit që e kishin kërkesë shtimin e ambienteve të reja publike për fëmijët në këtë lagje. Sot ndoshta hym te një nga kopshtet e çertet më të bukura në Tiranë, ndoshta në rajon, me ashensor, me ushqim bio që gatuhet në moment, me tre kuzhinierë të përkushtuara, me psikolog, me të gjitha mësuesit dhe pedagogët që merren me çështjet kreative, gjithë metodologjia që kemi nga Reggio Emilia, ku praktikisht fëmijët mësojnë aftësitë e tyre motorike, sensoriale, një ushqim dhe një dietë të shëndetshme, vërtet një bekim i madh. Unë e di që kur s'ke bërë asnjë kopsht, asnjë çerdhe dhe asnjë shkollë, e ke shumë kollaj të nxjerrësh sy tjetrit që po punon për këtë punë. Kur ke bërë mbi 40 e ca shkolla, kur ke bërë 20 çerdhe të reja dhe kopshtë të rinj, dhe pastaj 34 tjera të rinovuara, e di vërtet se çamundi duhet. Ai dha lajmin për të gjithë banorët e Astirit, zona ku së shpejti do të hapet një kopësht dhe një çerdhe re. Trashëguam një zonë të ish-komunës Kashar, që drejtohet nga ata që nuk dinin të bënin asnjë punë, asnjë kopsht, asnjë çerdhe, nuk kanë asnjë hapësirë bosh, siç kemi bërë në fakt në Tiranë ku vërtet privatit i thuhet ndërto, po do t'i lësh një hapësirë bashkisë për kopshtin dhe çerdhen, ndërto po do t'i lësh një hapësirë bashkisë për shkollën dhe për parashkollorin. Ndërkohë çfarë trashëguam nga ata që s'bën asnjë punë ishin vetëm rënoja. Kështu që mbi ato rënoja tani duhet të gjejmë disa mënyra alternative dhe një mënyrë është lidhja qiras. Kopshti i ri është mirëpritur nga të gjithë banorët e zonës dhe konsiderohet një vlerë e shtuar për ta. Procesi ndaj ish drejtuesve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka vijuar sot me deklarimin e Jakup Krasniqit. Ish zëdhënësi i UÇK sodhi poshtë pretendimet e akuzës për krime lufte. Sipas tij, të gjithë janë përpjekur për të mbështetur betejën për liri të Kosovës. Ish zëdhënësi ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Jakup Krasniqi, u deklaruaj pafajshëm për para trupit gjykues në dhomat e specializuara në Hagë. Gjatë fjalimit të tij në ditën e tretë të seancës, këtë të martë, ai i quajti absurde akuzat për persekutimin e antarëve të LDK-s. Unë kur nuk kam qenë në shërbim të ndonjë politike të krimit. Në jetën time asnjëherë nuk kam kryer ndonjë vepër kriminale, as para luftës, as gjatë luftës e as pas saj. Gjithmonë kam vepruar ndershmërisht për liri dhe bashkim kombëtar që kanë qenë qëllimet e mia jetësore. Krasniqi argumentoi se gjatë kohës që ka qenë zëdhënës i UÇK-s është përpjekur që përmes deklarimeve të mbajë shpresën te populli për të vazhduar rezistencën.
Në rolin tim si zëdhënës i UÇK-s, jam përpjekur të jap përshtypje se jemi një strukturë e organizuar mirë për të mbajtur shpresë tek populli. Prandaj deklaratat e mia duhet të shihen si pjesë e propagandës për të afirmuar luftën tonë çlirimtare. Ndërsa avokati mbrojtës së Krasniqit tha se pretendimet e prokurorisë në UÇK ka patur një ndërmarrje të përbashkët kriminale nuk qëndrojnë. Nëse akuza është e vërtetë, tha avokatja, atëherë NATO pas ka mbështetur një organizatë kriminale me bombardimet që çuan në fundin e luftës në Kosovë. Me fjalën e Krasniqit, dëmbrojtjes së tij, dhomat e specializuara në Hagë kanë përfunduar deklaratat hyrëse të zyrës së prokurorit të specializuar dhe ekipeve të mbrojtjes të ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Seanca e radhës do të mbahet të martën e javës së ardhshme në 11 prill. Ministria e Punëve të Jashtme Olta Gjaçka tha sot se lufta e Kosovës nuk mund të rishkruhet. Duke folur për gjyqin që po zhvillohet në Hagë, ajo shtoi se Shqipëria po bën përpjekje që drejtësia të vijë në vend. Gjaçka pohoi se nuk ka asnjë fakt që ushtria shërimtare e Kosovës të ketë kryer krime lufte. Lufta e Kosovës për pavarësi nuk mund të rishkruhet. Ne respektojmë sigurisht parimin e barazis para ligjit dhe gjukatës që është krijuar me vendim kuvendit Kosovës, për duke pasur parasysh akuzat që i hapën rrugë kësaj gjukate dhe vullnetin e atyre që sot janë marrë të pandehur për ta pastruar Kosovën nga ajo njoll, ajo që po ndodh prej më shumë se 2 vjetësh është vërtet shumë e dhimbshme, por edhe e dëmshme. Duket qartë që nuk ka prova që UÇK-ja ka kryer krime lufte dhe që udhëheqësit dhe komandanti i lëvizjes për çlirim nga shtypja dhe mbrojtja nga spastrimi etnik akuzohen padrejtisht si kriminal lufte. Si të gjithë bashkombasit tan në Kosovë dhe në Shqipëri dhe kudo nëpër botë, ne kërkojmë drejtësi. Jo që dikush të jetë mbi ligjin, por që të shihen faktet dhe të hiqet njolla e padrejtë e turpit nga lufta heroike e Kosovës për pavarësi. Dhe të mos harrohet se krime lufte, vrasje civilesh në masë, vare masive ende të pazbuluara, përdhunime, tortura, zhvendosje të detyruara janë kryer prej regjimit Miloševićit. Për këto krime duhet drejtësi dhe duhet drejtësi e vërtet, duke përfshirë zbulimin e vendodhjeve të gjitha vendeve të varrimit. Në ditët që ka nisur procesi gjyqësor në Hagë kundër drejtuesve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, është bërë deri tani paraqitja e prokurorëve dhe përgjigja apo qëndrimi i të akuzuarve. Do të bisedojmë me Arbër Vllaiun, kryeredaktor i RTV 21 në Prishtinë. Mirëmbrëma Arbër, çfarë opinioni ke krijuar për mënyrën se si ka nisur gjykimi në Hagë? Faleminderit Sandri, faleminderit për këtë paraqitje. Në fakt, këto ishin përballjet e para. Ne do të shajmë për muaj të tërë ose javë të tëra në Vijen ato që do të paraqesin të dyja palet e posaçërisht pala akuzuese e cila ka kërkuar madje edhe vitet të tëra për të paraqitur gjithë rastin kundër 4 ish drejtuesve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Por realisht, le të ndalemi të ajo që e thot prokuroria, po provon që të ndërlidh ato që quhet një hierarki e hekur e ushtrisë shërimtare të Kosovës, përfshirë shtabin e përgjithshëm. Këta njerëz të cilët e paraqisnin ose prezantonin ushtrinë shërimtare të Kosovës dhe krimet të cilat mund t'jen kryer në Kosovë. Pra kjo është ajo mbi cilën po provon prokuroria që ta bëj të qartë se ushtria shërimtare e Kosovës kishte shtrirje edhe horizontale edhe vertikale, se kishte një hierarki komanduese dhe se kjo hierarki komanduese ishte jashtëzakonisht e fuqishme në Kosovë. E dyta që prokuroria ka provuar të bëj ditën e parë të paraqitjes së fjalës së saj së deklaratës hyrëse është që ti paraqes këta njerëz që janë sot në gjykatë si njerëz të cilët në fakt kanë luftuar më tepër për pushtet se sa që kanë luftuar për lirinë e Kosovës. Por kjo është e pavërtetë para, sepse me Leo Sandri që ta them, unë kam pasur rastin që për vitet të tëra të përcjell gjithë luftën në Kosovë dhe gjithë atë se çfarë po zhvillohet në të gjitha zonat e Kosovës. Ka qenë jashtëzakonisht të vështirë që të bëhet lidhja e zonave të ushtrisë shërimtare të Kosovës, e ato kanë qenë dikun, mos nëse zgaboj unë, dikun 6 ose 7 zona të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Pra ndërlidhja në zonave me shtabin e përgjithshëm ka qenë jashtëzakonisht të vështirë. Prandaj këtu prokuroria e gjykatës speciale ose zyra prokurorit special
specializuar duhet që patjetër ta tregoj se cila pas ka qenë kjo lidhje dhe si ka funksionuar kjo lidhje. Mbrojtja, po. Më falë Sandri, betëm ta përfundoj, mbrojtja ka paraqitur atë që në fakt të gjithë e dinë në Kosovë. Pra ka paraqitur një fakt se nuk mund të quhen njerëzit të cilët kanë luftuar për lirinë e Kosovës, nuk mund të quhen si ndërmarrje e përbashkët kriminale. Sepse kjo ndërmarrje e përbashkët kriminale, ashtu si që ta avokatja e Zotit Krasnishi, do duhet ta kishte lidhjen, ta quaj kështu, edhe me ndërmarrjen ndërkombëtare kriminale, e që në këtë rast do duhet ishte NATO. NATO. Arbër, edhe pse nuk duket kërkund akuza për trafikën organeve njerëzore, prej nga ku lindi e gjithë kjo çështje. Të akuzurit megjithatë po përballen me akuzën për krime lufte, krime kundër njerëzimit, ndoshta fatkeqësisht dhe mund të dënohen. Kjo prej shumë analistëve e përforcon bindjen apo përshtypjen se gjykata është politike, mban qëndrime politike. Si mendon? Po sepse në fakt, Sandri, ligji i cili ka kaluar në kuvendin e Kosovës në nenin një të ti e parashet që kjo gjykatë speciale duhet ose dhomat e specializuara duhet të krijohen mbi bazën e një raporti që ka dhënë dikmarti në Asamblenë e Përgjithshme të Këshillit Evropës. Pra kjo akuzë mbi kretë atë se çfarë ka ndodhur, përfshirë këtu edhe shtëpinë e verdhë në Shqipëri, siç është quajtur e tillë, ka rënë poshtë. Pra, gjykata më nuk flet për krimet të tilla të pretenduara në një shtëpi të verdhë, ku do qoftë ajo, në Shqipëri ose në Kosovë. Pra, nuk flasim më për raportin e dikmartit që ishte baza, strumbullari i gjithë kësaj që po ndodh. Dhe prandaj, në qoftë se mund ta marrim edhe deklaratën ose kumtesën e zyrës së prokurorit të specializuar në vitin 2020, në qershor të vitit 2020, me cilën bënte publike se do të ngrinte akuzat ndaj katër të ish drejtuesve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, pra edhe ajo kumtes dhe çdo gjë që paraqiti prokuroria speciale në ditën e parë të gjykimit ka të bëjë me çështje politike. Pra po flasim për një proces që është i politizuar skajshmërisht. Dhe nisur nga kjo bazë, sa të përligjura janë sot të gjitha ato pikpyetjet që kanë lindur realisht 8 vite më parë kur u themeluan dhomat e specializuara me atë se si u bëhe mundur që vetë klasa politike e Kosovës e pranoi faktin, instituimin, ngritjen e kësaj gjykate. Sandri, kjo ka një histori më të thellë dhe unë nuk do doja që të futesha në analizat ligjore të gjykatës speciale për Kosovën, për arsye se këto janë çështje të cilat do t'i takojnë dhomave të specializuara që t'i kryen. Ato që duhet të them është se gjithë historia fillon pas luftës në Kosovë dhe këto janë vitet e para, domethënë edhe kur ka qenë misioni i Kombeve të Bashkuara këtu. E dyta, ajo që ndodh është pas raportit famoz të dikmartit, i cili me gjitha të është baza e kësaj gjykate, por nuk është pjesë e këtyre gjykimeve, dhe këtu është i gjithë problemi me cilin po përballemi, dhe të gjithë këta njerëz kanë pantur nevoj, dëmëtën Kosova ka pantur nevoj që njerë për gjithmonë të heshtë të gjitha ato akuzat e luftës e saj, dhe të heshtë të gjitha ato si që quajti dhe ish presidenti Kosovës rreth e zeza që kanë qenë bi Kosovën. Pra, në këtë rafsh edhe që Shqipëria në një form ta pastroj vetë vetën edhe nga ajo që quhet e ashtu quhetur shtëpia verdh, për cilën akt akuza ose akuzat e prokurorisë nuk shëndrojnë. Dhe pyetja e fundit, Arbër, dhe të lutem shkurt, çfarë si po e përcjell opinioni publik në Kosovë faktin që Shqipëria po e çon përpara nismën për të rishkruar një raport, për të arritur në miratimin e një raporti të ri në Këshillin e Evropës? Në mesin e qytetarëve, popullatës në përgjithësi, çdo nismë e Shqipërisë për Kosovën është jashtëzakonisht e mirëpritur dhe njerëzit këtu e shohin me sy pozitiv. Në aspektin politik, neve ende nuk e kemi parë ndonjë reagim, madje edhe pas 3 ditëve të gjykimit, të fillimit të gjykimit në Hagë, të krerëve të institucioneve të Kosovës, përfshirë këtu presidentin, pastaj edhe kryeministrin e Kosovës, dhe nuk e di se cila do të jetë përgjigjja e tyre rreth kësaj çështje, posaçërisht kur vjen sinizmi nga Shqipëria. Faleminderit Arbër Vllaiu, drejt për së drejti nga Prishtina, kryeredaktori RTV 21. Ktu përfundojmë edicionin qendror të lajmeve për sot e mërkurë 5 prill. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.